Përshëndetje zonja zotrim, mirë se vini. Ky është edicioni qendror i lajmeve në Channel One. Të njohim me zhvillimet kryesore të ditës, se kryefjala ka qenë në KQZ, Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, ku është publikuar më në fund të çdo vetë deklarim i zyrtarëve të lartë, përfshirë këtu deputet, ministra apo edhe vetë kryeministri, por edhe kryetarët e bashkive, të cilët duket se rezultojnë më të prekurit nga fenomeni i kriminalizimit. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka evidentuar dosjet, pra, ta ato çfarë kanë deklaruar dhe një pjesë të rëndësishme të politikës shqiptare, ku bien në sy emra deputetësh, të cilët kanë pranuar se kanë qenë të paktën në hetim apo dënuar për vepra të ndryshme penale, me cilëve dhe emra të njohur të politikës shqiptare, ndërkohë që ka edhe kryetar bashkish, të cilët janë në fakt edhe më të prekurit nga dekriminalizimi. Bëhet fjalë për kryetar bashkish, të cilët kanë deklaruar se janë arrestuar më herët, janë dënuar apo edhe proceduar e hetuar, të cilët reflektojnë vepra të ndryshme penale, kryesisht vepra që kanë të bëjnë me më falni për trafiqe apo edhe veprat e tjera të rënda penale. Në gjithësi, ne jemi duke përgatitur një kronik më të hollësishme, e cila sjell në vëmendje të gjitha rastet e shkeljeve dhe elementeve penal të cilët kanë deklaruar deputetët apo politikanët. Ndërko, ajo çfarë vlen sigurisht të pasoj këtë pastrim politik nga të inkriminuarit, si që është përfolur, sigurisht është reforma në drejtësi. Dhe për këtë ka një pun të përbashkët mes antarve të komisionit, majtë e djatë, cilet janë duke punuar në diskutime, cilat sigurisht kanë pasur edhe ngërqet e tyre. Partia Demokratike në Komisionin Reformës Zgjedhore ka paraqitur sot pretendimet e saj, lidhur me disa amendamente që ka bërë në draftin e reformës, ndërkohë që socialistët me sa duket presin ende që të reflektohet dhe të miratohet sa më shpejt reforma zgjedhore. Në mbledhjen e radhës të Komisionit të Reformës në Drejtësi është diskutuar për nenet tranzitore për emërimet në drejtësi. Është një parim i ngulur fort në qendrimin tonë që ne duhet i ruajmë edhe për hir të konceptit, megjithë për hir të konceptit të pavarësisë të sistem drejtësisë, të mbajmë në detyrë deri në përfundim mandatit funksionarët aktual të majat e sistemit drejtësisë. Po kështu, besojmë që procesi vetingu që duhet jetë shumë i fort, mund të kryhet në mënyrë paq efikase nga një sistem, nga një sistem që në fakt dispozitat e përhershme mendohet që do të jetë sistemi që e kryen, dhe jo të mbajmë me kosto të madhe për taksa paguesit, dy sisteme paralele. Ne bëm propozime tona, ndërkohë që sigurisht që majoranca vazhdon të qëndroj sistemit kompleks i cili garanton kapjen dhe gjithashtu edhe një presion afatgjatë mbi sistemin e drejtësisë. Ndërsa deputeti socialist Pandeli Majko, duke evokuar mosmarrveshjet me Partinë Demokratike, tha se shpresonte tek reflektimi i opozitës në mënyrë që të mos pengojmë hapjen e negociatave për antarësimin në Bashkimin Evropian. Në një reflektim politik të fundit të përfaqësuesve të opozitës, është jashtë çdo logjike që ne të diskutojmë kapje të sistemit në këtë lloj reforme. E gjithë kjo reforme, cila ka bashkëpronësin e Bashkimit Evropian dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, është jashtë çdo imagjinate që bëhet në funksion të interesave të Partisë Socialiste. Duke ju referuar propozimeve të opozitës për reformën në drejtësi, Majku tha se disa propozimet bëra nga Partia Demokratike e kthejnë punën në fillim të saj. Por, kjo reformë, paktën debati rreth reformës, ka rikthyer edhe njëherë takimet mes Edi Ramës dhe Ilir Metës. Pas takimit radhës mes përfaqësuesve dy partive kryesore në koalicion, Gramozruçi mohoi jashtë takimit, pra para gazetarëve, se mes palëve ka përplasje, apo gjitha edhe keq interpretime pra të opsioneve që kanë, sidomos për reformën zgjedhore. Miratim sa më të shpejt të reformës në drejtësi. Këtë kërkon koalicioni qeverisës, bashkëkryetarët e të cilit janë takuar këtë të premte përgati 2 orë në rezidencën qeveritare, pasi shefat e tyre kanë lëmvilën 30, për para medias kanë qëndruar Gramozruçi dhe Petrit Vasili. Që majoranca, i bënthirje dhe opozitës, që të fitojmë kohën e humbur, veçanërisht për reformën në drejtësi, me qëllim që dita e diskutimit dhe miratimit në salën e parlamentit, jetë sa më shpejt. Qëndrimi i majorancës është
jemi aty që kjo reformë të mbyllet, sa më parë. Së dyti, të dëgjojmë pa paragjykime çto të opozita, dhe sigurisht të reflektojmë ato që ekspertët e Opdatit dhe Oraliusit do t'i gjejnë me vend, pasi ata kemi pranuar gjithë bashku si gjykuesit më të mirë, dhe pas kësaj të mos humbasim më kohë tjetër as me takticizëm politik të opozitës dhe as me veprime të tjera, pasi produkti final që shqiptarët presin, por dhe hapat e mëtejshme të integrimit në kushtëzojnë, është pikërisht miratimi i kësaj reforme. Sa i takon dyshimeve për mos marveshje brenda koalicionit, zgjodhit përgjigje i Gramoz Ruçi duke garantuar harmoni të plot. Si që pat që tryeza e koalicionit funksionon, thash, në njërën më të mirë të mundshme, s'pat e mas një debat këti karakteri që polit juve, sigurisht dhe prezenca e të dy kryetarve si zotit Vasili dhe timen para jush të tregon më së miri këtë, kështu që me gjithë se jashtë nesh mund të kërkojnë që të ketë divergjensa midis PS-s dhe LSI-s, për fat mirë nuk ka. Në takimin e nisur në orën 10 e që përfundoi rreth orës 11:50 minuta, ishte i pranishëm edhe ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri. Eurodeputetët Flegenstein dhe Kukan ishin vizitorë sot në selit e partive politike. Në fakt, në mëngjes herët u ndalen tek opozita, Partia Demokratike, dhe biseduan me zotin Basha. Më pas, patën në një takim me kryetarin e LSI Smeta. Gjithsesi, kryetari i opozitës pas takimit dha opinionin e tij lidhur me atë çfarë është diskutuar, dhe në fokus ka qenë përsëri reforma në drejtësi. Dy eurodeputetët Knut Flegenstein dhe Eduard Kukan e kanë nisur agjendën e takimeve mëngjesin e së premtes në Selim Blu, ku janë pritur nga krye demokrati Lulzim Basha. Ndryshe nga dy eurodeputetët, Basha preferoi ta zbardhë takimin duke deklaruar se zbatimi i ligjit ishte fokusi i tij. Presim që përmes dialogut politik, ndihmuar nga faktori ndërkombëtar, t'i japim formë në mënyrë që reforma në drejtësi të përparojë dhe paketa kushtetuese t'i hap rrugën pastaj miratimit të ligjeve. Shqetësimi më i madh që ngrita sot me europarlamentarët është problemi i zbatimit të ligjit. Kemi një ligj për dekriminalizimin që kërkon që Roshi me kompani të largohen nga mandati i fituar në kundërshtim me këtë ligj. Roshi kërcënon tashmë jo deputetin e opozitës, po deputetin e mazhorancës, dhe kryeministri qëndron si kukudh. Kemi rekomandimet ose bejo dirit për zgjedhjet e prishura në Shqipëri, dhe nuk kemi akoma asnjë sinjal të qartë të vullnetit kësaj mazhorance për të garantuar zgjedhjet lira të ndeshme. Problemi nuk janë ligjet, problemi është zbatimi i ligjit, dhe zbatimi i ligjit është detyra parsore dhe kryesore e qeverisjes. Antarët e Komisionit Parlamentar të Stabilizim Asociimit BE Shqipëri, Flegenstein dhe Kukan, u pritën këtë paradite edhe nga kreu i kuvendit Ilir Meta. Fokusi i bisedës me styre ishte reforma në drejtësi, të cilën Meta e konsideroi si kyçe dhe të pazëvendësueshme për të ardhmen europiane të Shqipërisë. Presidenti i Republikës Bujarni Shani, vetëm një ditë pas zhurmës së madhe që kanë ngjallur përgjimet, apo dhe përgjigja që erdhi në interes të një pajisje pa që u debatua rreth saj nga ana autoriteteve italiane, ka pasur një të kemi ambasadorin italian në vendin tonë, ku me siguri në fokus ka qenë pikërisht kjo çështje, cila është e vërteta e aparaturës që italianët pretendojnë se është përdorur për trajnimin e policisë shqiptare. Ambasadori italian Alberto Cutillo zhvillon një takim me kreun e shtetit Bujarni Shani në ambientet e presidencës. Takimi i kërkuar nga ambasadori i vendit fqinj është zhvilluar pa praninë e medjave. Zyrtarisht nga institucioni i presidencës, mësohet se në këtë takim është folur për reformën në drejtësi. Në kuadër të kësaj bisede, nuk bëhet e ditur nëse është folur për raportin më të fundit të mbërritur dy ditë më parë në prokurori nga Interforca në lidhje me pajisjen përgjuese, e cila së fundmi ka sjell një debat të madh politik, njëkohësisht edhe hetim nga ana e prokurorisë. Një ditë më parë, drejtori i policisë italiane, Alessandro Panza, në një letër drejtuar prokurorit Adriatic Lalla, ka sqaruar se aparatura nuk është përdorur asnjëherë për purgjim. Gjithashtu, policia italiane ka konfirmuar me përgjegjësi të plot se kjo pajisje nuk ka qëndruar për asnjë minutë në duart e kolegëve të tyre shqiptar. Ajo është përdorur vetëm për arsye trajnimi në zyrën ndërlidhëse italiane në Shqipëri, e cila ndodhet në brendësi të ambasadës italiane në Tiranë.
Kryeministri Edi Rama e korrigjoi disi atë çfarë kishte thënë më herët për punën e dembelizmit ndër shqiptarët dhe tha se ka qenë më shumë e keq interpretuar dhe mënyrën se si është perceptuar. Pra ajo çfarë ka thënë se është ushqyer dembelizmi në këto 25 vite tek shqiptarët. Ai e bëri këtë gjatë një olimpiade të profesionalizmit, pra të atyre të rinjve të cilët synojnë të ndjekin shkollën profesionale, ku edhe Blendi Klosi bëri thirrje të rinjve, sidomos atyre që janë në shkollat mesme që të ndjekin shkollat profesionale. Dhe nga ana tjetër, Kryeministri Edi Rama e tërhoqi akuzën e dembelizmit për shqiptarët. Korrigjimin e deklaratës së tij të pakove më parë shefi i mazhorancës se bëri në olimpiadën dedikuar profesionistëve. Papunësia në vendet e Bashkimit Evropian është në proporcion me zhvillimin e arsimit profesional. Vendet që kanë një sistem arsimi profesional më të zhvilluar kanë papunësi më të ulët. Vendet që kanë një sistem arsimi profesional më të pazhvilluar kanë një papunësi më të lartë. Ministri i Mirëqenies Sociale Blendi Klosi përsëriti argumentin se arsimi profesional i nxjerr të rinë nga varfëria. Forca e arsimit profesional, sepse e mendojmë atë si një nga armët më të forta për zhvillimin e këtij vendi, sepse e mendojmë atë si një nga mundësitë më të mëdha që ky shtet të tregojë se ka aftësi, ka produkt, ka njerëz të shkëlqyer që mund të transformojnë këtë vend në vendet më të zhvilluara të rajonit, qoftë për arsimin profesional, por edhe nga pikpamja e biznesit, pikpamja e ekonomisë. Ambasadori gjerman Helmut Hoffmann nënvizoi arsimin profesional si një shans që mund të shfrytëzohet edhe në Shqipëri, por edhe në Gjermani. Jam gjithmonë e lumtur kur flas për arsimin profesional, që në fillim duhet të them që jam më ka bërë shumë përshtypje ajo që kam parë sot këtu, është një përpjekje mobilizimi për të reklamuar arsimin profesional. Arsimi profesional është shumë e rëndësishëm për mua. Arsyeja është shumë e thjeshtë. Nuk ka mirë funksionim të ekonomisë pa persona të mirë trajnuar, të mirë formuar. Për tre ditë me radhë, qindra të rinj do të marrin pjesë në olimpiadën që do zhvillohet për arsimin profesional. Dalim tani në ngjarjen e rëndë të regjistruar në Shkodër. Gjykata ka dhënë masën e sigurisë për 5 zyrtarët e qendrës së fëmijëve, të cilët u arrestuan me urdhër të prokurisë. Ka qenë në burg për ish drejtoreshën Albana Lazani, ndërkohë që njëta masë arrest në burg është dhënë edhe për 4 punonjësit e tjera të qendrës së fëmijëve. Seanca për vlerësimin e masës sigurisë u zhvillua në masa të rrepta sigurie. Për shkak të rëndësisë së çështjes, gjyqi po është zhvilluar me dyert të mbyllura dhe nuk janë lejuar media të jenë pjesëmarrëse. Ndërkohë, 35 fëmijë me statusin jetim social rezident në shtëpinë e fëmijës, pra dhe sigurisht janë edhe në vëzhgim tashmë, do të ribëhet kontrolli i plotë të fizik. Burime nga prokuria sqarojnë se tek fëmijët ku konstatuan abuzime seksuale kanë pasur edhe shenja dhune në trup, çka ka shtyrë organin akuzës të kryejë një jetim më të plot, duke filluar nga kontrolli fizik i të gjithë të mitërve. Tek fëmijët janë konstatuar edhe hematoma apo shenja djegje në trup. Burime nga prokuria bëjnë me dije se dosja për abuzime në shtëpinë e fëmijës pra do t'i bashkangjitet edhe verifikimet e reja, të cilat do të jenë objekti gjykimit më pas për personat përgjegjës. Sot ka qenë dita për ta pastruar Shqipërinë dhe kam rajon ndoqi një prej aksioneve në Tiranë. Green Line Albania ka nisur aksionin e radhës për pastrimin e Shqipërisë, për të sensibilizuar qytetarët e këtij vendi. Pastrimi i qytetit nisi nga parku i liçenit të Tiranës. Organizatori Green Line Albania, Ervin Shehaj, u shpreh se kjo nis do vijoj në ditët që vinden në qytetet e tjera dhe kërkoj për krajnë një numri më të madh qytetarësh. Aksioni po shtrihet në gjithë qytetet e Shqipërisë, ndryshe nga vitet e kaluara ku ne në maj kemi bërë aksionin e Bregdetit, kësaj herë shkumtari. Këtu është hapja zyrtare për Tiranën, por aksioni po zhvillohet edhe në zonat tjera të Tiranës. Jemi fokusuar pikërisht këtu si një nga zonat më problematike. Për të mbështetur këtë nismë të rëndësishme për qytetin, Blendi Gonxhe, drejtori i parqeve dhe rekreacioneve, u shpreh se ky është një detyrim për qytetin. Përveç se detyrim, sepse ne bëjmë detyrën duke pastruar dhe duke organizuar si detyrit bashkisë që të evadojmë mbetjet e hidhe në mënyrë të kundra ligjshme në territor, qoftë ky privat apo publik,
por edhe për hir të një detyrimi që ka të bëjë me parkun e Madh Tiranës, i cili është pjesa më e rëndësishme, shfryra më e rëndësishme e zonës urbane për pushim për rekreacion. Të rinjt në këtë ditë drejtuan edhe thirrjen e tyre. Ju bëj thirrje të gjithë të rinjve dhe pse jo vetëm të rriturve, sepse përveç se do kontribuojnë për një mjedis më të pastë, do fitojnë një eksperiencë shumë të bukur dhe pse dhe miqësi, patjetër dhe miqësi, por një kënaqësi, kënaqësi jo monetare, por shpirtërore. Vlerat janë shumë të mëdha dhe është një vlera shumë të trishtueshme, domethënë që vendi ynë të jetë në këtë lloj far niveli pa pastërtie. Prandaj duhet të ndërgjësojmë që mjedisi jon, mjedisi ku ne jetojmë, të jetë i pastër. Green Line Albania deri më tani ka rreth 100.000 anëtarë që pastrojnë Shqipërinë në mënyrë vullnetare për një mjedis më të pastër. Shoqëria civile ja doli ta bindë qeverinë që të kalojë një skem të re për kompensimin e energjisë elektrike për familjet në nevojë. Se si do të funksionojë dhe si vjen ajo tek qytetarët vërtet në nevojë, e shpjegon në kronika Elketa Çekut. Duke filluar nga muaj korrik i vitit 2016, të gjitha familjet që trajtohen me ndihmë ekonomike do t'i kompensohet një pjesë energjisë elektrike. Shpenzimet që do të mbulohen nga buxheti i shtetit për familjet në nevojë janë nga 90 kW në verë deri në 150 kW në dimër. Komisioni i Çështjeve Sociale në unanimitet ra dakord me propozimin e sjellë nga shoqëria civile. Gjitha familjet në nevojë, duke filluar nga korriku, do të përfitojnë me anë të një vendimi të Këshillit të Ministrave energji falas. VKM-ja për kace do të hartohet edhe në bashkëpunim me ne, pak në këshura më dakord dje në komision, dhe premtimi u la që deri në fund të korrikut, kjo do të jetë një sipërmarrje e mbaruar. 82.000 familjet që do të bëhen përfituese nga kjo skem, kur të shkën për të tërhequr ndihmën ekonomike, do të marrin edhe kuponin e kompensimit të energjisë, të cilën më pas do ta paraqesin te zyrat e OSHE-s. Kjo ndihmë në energji të jepet në formën e kuponeve. Pra, gjithë personat kur shkojnë të tërheqin asistencën, të marrin edhe një kupon i cili do të quhet kuponi i energjisë, me atë i cili do të ketë vlerë vetëm në sportelet e OSHE-s. Pra, mund ta paraqesë atë kupon dhe do të jetë i barabartëshëm me një numër caktuar kilovatësh aq sa përfiton falas. Ky propozim erdi pas rasteve të bëra publike në media, ku shumë familje jetonin në errësirë, si pa mundësi për të paguar energjinë elektrike. Shohim zhvillime ndërkombëtare, vazhdon të jetë në qendër vëmendjes avioni i rrëzuar egjiptian në MSD, kanë qenë forcat ajrore egjiptiane se kanë thonë se kanë gjetur mbetje të avionit në të Egypt Air të humbur prej ditës së djeshme. Një zënës ushtarak tha se mbetjet janë gjetur 290 kilometra larg brigjeve egjiptiane. Ushtria e Egjiptit ka konfirmuar se janë gjendur mbetjet e avionit të zhdukur ditën e enjte në mesdhe. Lajmin e ka publikuar rrjeti mediatik BBC, sipas të cilit objektet e gjetura një ditë më parë në ishullin grek të Karpathosit nuk i përkisnin avionit të rrëzuar me 66 persona në bord. Deri tani thuhet se janë gjetur disa copa të avionit dhe sende personale, ndërsa ekipet e kërkimit po fokusohen tek gjetja e kutisë së zezë të mjetit. Në operacion marrin pjesë njësi ushtarake greke, egjiptiane, franceze dhe britanike. Avioni MS-804, i nisur nga Parisi drejt Kairos, u zhduk nga radarët pak pasi kishte hyrë në hapësirën ajrore egjiptiane. Shumica e personave në bord ishin egjiptian dhe francez. Mediat britanike ndërkohë pretendojnë se nuk ka të dhëna që të dëshmojnë për një shpërthim në bordin e mjetit. Në Komisionin e Inteligjencës të Dhomës së Përfaqësuesve në Shtetet e Bashkuara, pranohet se avioni mund të jetë coptuar që në ajër, por arsyeja mbetet ende e paqartë. Sipas ministrit egjiptian të aviacionit civil, gjasat që ky të ketë qenë një akt terrorist janë më të mëdha se ato të një defekti teknik. Më shumë se 24 orë nga ngjarja, asnjë grup nuk ka marrë përsipër përgjegjësinë, duke lënë të kuptohet kështu se ishte vërtet një sulm ekstremist. Franca do të jetë deri me 25 korrik nën tutelën e emergjencës, pra të gjendjes së jashtëzakonshme, kjo për shkak të disa aktiviteteve që mund të jenë shenjesë të terrorizmit. Kampionati Europian dhe Tour de France. Franca do të jetë në gjendje të jashtëzakonshme deri më 25 korrik. Parlamenti francez ka votuar zgjatjen e gjendjes së jashtëzakonshme për herë të tretë, që pas sulmeve të nëntorit në Paris, duke e shtyrë atë kështu deri në datën 25 korrik. Me 46 vota pro dhe 20 kundër, dhoma e ulët e parlamentit
votoi prozgjatjes së gjendjes së jashtëzakonshme, një javë pasi u miratua nga dhoma e lartë e Senatit. Ministri i Brendshëm francez tha se Franca ka zbuluar 7 komplote e sulme terroriste dhe ka hetuar apo arrestuar mbi 400 persona që prej të shtonave në redaksinë e revistës satirike Charlie Hebdo në janar të vitit 2015. Vendimi lidhet edhe me aktivitetet sportive që nisin së shpejti në Francë, siç është UEFA 2016, Kampionati Evropian dhe Tour de France. Autoritetet vendosën kushtet e një sigurie të lartë në mënyrë që të garantojnë mbarvajtjen e qetë të aktiviteteve sportive. Zëdhënësi i Komitetit Gjyqësor, Pascal Popelin, tha se zgjatja e gjendjes së emergjencës synon gjithashtu sigurinë gjatë kampionatit të UEFA 2016 dhe gjatë ndeshjeve të kampionatit evropian, që nisin në mes të qershorit, por edhe Tour de France që nis që nga dy koriku dhe mbaron me 24 dhe po atij muaji. Franca vendosi gjendjen e jashtëzakonshme pas sulmeve të 13 nëntorit të vitit të shkuar, që goditën Parisin, ku humbën jetën 130 persona. Kjo është hera e tretë që Franca vendos të zgjasë gjendjen e emergjencës. Së fundmi edhe disa lajme roz nga show biznesi. Një nga ikonat më të mëdha të muzikës botërore, Cher, ka mbushur plot 70 vjeç. Të paktë janë muzikantët e aftë, të cilët arrin të mbajnë karrierat e tyre në jetë edhe pas 5 dekadash. Por këngëtarja ikon që e ka provuar me sukses fatin edhe në kinematografi, ja ka dalë mban të qëndrojë në këmbë me 26 albume dhe një sër çmimesh, përfshirë këtu edhe një Oscar dhe një Grammy. Vajza nga Kalifornia e preku famën për herë të parë si pjesë e duos muzikore Sony and Cher, që më së shumti u bë e njohur në vitin 1965 me I Got You Baby. Cher konsiderohet një nga të paktat artiste që arriti të menaxhonte më së miri edhe tranzicionin nga kënga deri te kinematografia, duke çuar në shtëpi edhe një çmim të Academy Award për performancën e jashtëzakonshme të vitit 1988 në krah të Nicolas Cage në filmin Moonstruck. Gentlemen on the red carpet in Cannes tonight. Lewis Hamilton nuk e shdor nga jeta mundane dhe argëtimet në festa të ndryshme, pavarësisht momentit jo shumë të mirë që po përjeton në Formula 1. Piloti britanik është parë në tapetin e kuq të festivalit të Cannes në një ngjarje të cilën ai ka qenë i pranishëm disa herë. Hamilton ishte në premierë në filmin The Unknown Girl dhe gjatë kalimit në tapetin e kuq është fotografuar së bashku me modelen ruse Irina Shayk, si edhe aktoren Lia Kebede. Por jo vetëm kaq, Hamilton ishte i ftuar në një ceremoni të organizuar duke mos menduar as pak për javën e ardhshme kur do të zhvillohet edhe gara e radhës e Formula 1 në pistën e Monte Carlos. I njohur për stilin e tij ekstravagant, Iggy Pop nuk zhgënjeu në tapetin e kuq të Kanës gjatë premierës së dokumentarit mbi jetën e tij Give Me Danger. Filmi paraqet një dritë të hedhur mbi Iggy Pop dhe The Stooges, një grup me influencë të jashtëzakonshme mbi punk rockun, ndërsa Peterson, që konkuron për palmën e art, ishte një ode qetë për rutinën e përditshme. Give Me Danger e çoi amplifikatorin në maksimum me karrierën e Stooges që nga viti 1967 deri në vitin 1974. Dokumentari i shfaqur jashtë konkurimit në Cannes përmban pamje të ralla të grupit të siguruara nga ekipi i Jarmusch në ndonjërin prej rasteve, edhe me ndihmën e Iggy-t vet. Ikona e punkut kritikoi më herët impaktin që ka epoka digjitale mbi rockun dhe sugjeroi që të gjithë ata që i përdorin të heqin dorën nga drogat e rënda. Kemi ardhur në fund të këtij edicioni lajmësh, shiku kujtoj faqen tonë në internet www.channelviz1.al. Faleminderit që na ndoqët, pas pak në intervistë me politologun Roland Lami. Qëndroni me ne.